Dhe se familjen, domethënë. Alize. Jo, ta më mirë kemi pse o, gjë. Shumë mirë po i bën. Apo grosh Alba? Po të po me një kështu. Do Po- kështu po të pasa thaj. pisharta kishe papa? Pisharta kishe papa? Kam e pa. Tani po bëhet kjo pjesa përfundimtare e kësaj, po ti fus edhe pak kështu, kuqe. Ti bëj bashkë. Për çku e ka të fiks. Është okay. Si kishte këngën në Butrint ti? Vetëm se bëra një Rashidi. përdora Butrint ti mirë, mora. Ajo kënga më kohë. Dhe i erë taksirat. A jena Alba? Alba mund të spostosh pak? Shiko, ta Po, menaxhoj. unë e kum kalu ditëlindje, për të Merr shkurt. anën e djathtë, pra ndizat e aty. Jo, kjo më duket se është e madhja. Ana e djathtë, e motër, do të thotë merr atë Që vogël ka vendos pas me atë gjuhë, për tjerën aty. Esteri atë. Nallë që e ke Jo lënë. ku e ke me këtë tu, këtë pjatën që ma do. Edhe kjo është e vogël. Kjo është, e kanë harru fort, imagjinoj. Prandaj viti era të keqe. A di se qa do të bëjsha unë pastaj? Qa do bëj, amo dhe ujë. Kush të, po ti se ke pa një? Do ma lash atë. Del ajo video, a gaj, lutem, po do që. Oj, goc, nuk kam hedhur në ujë. Edhe sikur ta kemi hedhur në ujë. E di qa loje do të bësh pastaj? Ta garantoj që do të bëja një tjetër. Atë duhet kjo. Do dile, do dile vetëm. Po më është kjo që hapa. Jo, okej, unë atë du mos dalësh, ta mbash lojën. Jo. Okej. Do hidhe këte ti? Do hidhe këte ti? Nga ti, jo. Ti do hidhe këte? Ajo për momentin Ha? e poshtë. E, unë ta vazhdoj me një gjithë tjetër. Edhe unë me një tjetër. Se ke i der. Fasule, po, po. Me mirë. Oh, mirë, mirë, s'ja tregoj një ju. Nuri, Ore, qa ka gajle kjo, se është me kos, gajle qa se me ka kos gajle? është, po ecin me- E, së më parë zotë se me kos është. Hina në altë, pastërtori ma aty zgjevaru. Mos e prek, Zhulaq, zhul. ljo me prek une! O zhulaq që im ti, o i bukur im ti, që do të qethesh zot ti o zot. Hajde im ti, hajde. Qa është këngë shpirt që është për pas zotit. Jo, ke bërë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 10, 10, A, fal, duhet edhe pak tigani fare. Po jo, jo, po edhe po s'bëre duhet, s'ka gjë se i presim e thikë në atë marrë gjithë në pak. Andrea, si the, ishte këngë e shpifur ajo? Ha? Natën e mirë Big Boss, natën e mirë. S'të pëlqen? Se ku puna? Bigu? Është e shpifur. Se e këndon tipi? Me gjithmonë ti e këndon? Jo, e këndoi shoku im, po ishte e shpifur. Po s'më pëlqen mua. E këndon Kur nuk pëlqen, thuhet nuk më pëlqen, apo? Ah. Për kokë time nuk e hodhë, nuk e fare. Basta ka pjesën që thot tarë, që në vete, arro tjetër. Për atë për kokë time nuk e di fare. Sinqerisht, e di që e është të kam, po s'e di që kush e këndon. Për zotin jo. Se di, nuk e thash për punë, e thash se Gusto. s'më pëlqen. Sa po pront ti? Më duhet i shall, i shall i bardh. E, punë more peshqin vje për zgjyrë. Zgjyrë. Hajde të bë për këtë, më kështu të zgjyrë. Okej, qumështi më daku, s'kam qumësht. Pis, pis. Po do ta marr një gjysmë filxhani, besoj është aty nga që unë do ta zi aty, unë edhe besoj është okay. Me kështu. Ua, në lë ma të gjithën të lëtëm. Jo gjithë, që e të fut? Pa edhe një top. E hodhe krip grosh Alba? Ajo nxjerr edhe tri toka. Po, jo, du me do 3 petla, 4 petla. E ja ku ke. Ta mbusha unë. Nuk do të bësh petë? Sa ke, po. Maro punë e kripit. Sa ke, sa ke. Ka fol, Bes sa mos ke. e bëj shumë. Shi sa ka punë? Edhe një hiqe në ballë. Be kështu ti të gjatë. Be të gjatë. Be të gjatë. A të Ah, vazhdoj? panine. Oh, sa kjo. Të vazhdoj unë? A duhet më Po të prova të lugën, e? Të të nxjerrë. Është bësh shishme? Vetëm pak djegëse, po edhe pak. Alba, e di që ke shpatat e gjona, po. Edhe pak krip Alba. Ha? Shif këtu, o goce. Ku Shif din, këtu, o, o goce. ku O goce, shif. Ku din këto, Bravo, zonja. po ku din, Andrea, ku din këto? Frigorister edhe grosha për 10 minuta për. Ke bo najherë bukë shpitane? Po. A, me gjithë okej, bra, atëherë. Qa të jetësh fasuleve, speca moj? Po, po mos ja hidh se qepe e ka bërë. Thjesht shi është. Bëj atë tradicional. Fal, to i kemi tre to fasule tjera që i kemi nxjerrë? Si? Më fal, to i kemi mi tre? Jo, thjesht i lash anash, mund përdoren për ndonjë gjë të se ishin tepër këto. Ishin tepër? Po mos të qenë tepër? Qofte. Ata tepër që më bënë si qofte. S'ka më nevojë, vetëm fike për më. Po, ja, e lash të pjesa, okej, po e fik. Fike është gati. Tash ti ashtu vaj pak. Vetëm të bëhet, po, vaj ulliri po. Ose ajo ka se kush e pjatë vetë. Po. Ti Big Basta, i din ata qofte që bëhen me grosh? Që shtypen me atë groshën e tepër? Ester, ku ka miell? Ata të shtypin. Po, dhe kështu. Po, me çfarë të bëhet? Miell ka këtu. Një pja pak e një byrek këtu. E më do bëj një byrek këtu. Sa e mirë po dhe grosh. Do të mu pak miell, e? Ku shkoja i ka paku ma që kishe këtu? E preka? No, no. Jo, jo, mos e kish marrë pa dashje. Thank you. Do të morëm. Ama se Pamelja, se s'tem të gjë, jo, kjo që nga. Urdhër. Ku le, pra? Ku shkoi ajo e madhe? Ja ku, ja ku ki. Ku është? Ah, okej. Pra, ke vendosë ti këtu. Po s'ka rëndësi mos e kush, edhe ti po do e kishe vendosë të problem. Në që ka i kësoj. Ata të më japësh, apo. Po, ti, Andual, po ishe i lirë, më jep çik salcën e kosit, lutem. Po. Është aty lart. Ka pak salcë kosi, po. Cila është? Cila është, Allah? Hajde, shikoj aty. Ja, pastaj, ku të më shumë? Bravo. Së shkëftum që gjanë. Vetëm se ka një problem. Alba, shikoj çik salcën e kosit kush është. Kjo pak, fasulja është e hollë? Fasulja? Si ja është e hollë? A është e hollë si përbërje? Nale? Jo, me nuk është. Nuk e salcë kosit, jo më qaj kokën. Po që s'është e hollë, e bëjmë çik me, me miell me kështu dhe bëhet... Me çik salcën e kosit, do zama, se ai s'njeh salcën e kosit, kush është. Për pak shije. Ne kam mësuar nga gjyshja. Ti kishe prerë më shumë? Vetëm pak duhet, se kjo lëshon shumë shije. Kaq me groshën. Edhe kjo mund të jetë tepër. Kaq Po çukë nonta, po çukë nonta. Kemi. A ke çukë nonta po them. Po po. Kaq. Aq. Se më duan edhe luga drunit, po Edhe një lugë. Ke lugë tjera. Lugë druni s'ka tjetër. Po ka edhe një. Unë po përdor lugë druri, kjo është plastike. Te një tjetër duhet të ta flamën. Lugën drunit e kishe ti në dorë. më. Ja, po e kem. Do bëj byreç këtu me Vetëm se gjithë. pak salcën e kuqe që e përdora ishte ajo nga ajo djegëse. Diti sa të mira e bëjnë ato byreqet e vogla. Me gjizë. Po do hëm bashkë Andre. Byrek. Si jo? Një pja pak. trash. Kuj. Andres. I dhe vaj poshtë. E bëra ashtu. e? Piknenja, shef. Jena 4 vetë me të zëvendësu ty, s'po të zëvendësoj vetë. A ma dini, me dini vlerën? Do po prap, i kurse të puka, se grosh, i kam me film. Dhe puka. Të shumë të bo salcë të ka të, të me bo të... Spicy. Që në në krejt, a? I gusën, po. Se që do me bo të bik? Është atë vetë shka për vetë. Po të bëjmë il gusto, më. Il gusto. Nuk do il gusto. Jo, zemër ime se barkun e kam. Ta mbush pak me ujë. Ha il gusto. Që boni, që që boni, si nudo thaj, që i që dam. Sa jetë! Ah! Nëse pret pak, për il gustot nuk t'i vënoj. Sa të marshoj pak se prezenca kësaj mu... Panën e mësove ta bësh. Ka? Panën. E mësova, po. Dhe, E do marrë miellin, e do marrë gjalpin, ta skuqë gjalpin. Njërë gjalp, një lugë miell, të gjumsh. Thot mama jote. Jo. Ha. Na televizua, Lulja unë e pas kam mësu Neli me gatu. Marove me këtë në peshova? Po. Oh, çfarë fatit. Nëse marove, më thuj të mos tani zi. Alba, nëse është e hollë, bëj pak miell në tigan. Nuk është e hollë, jo. S'është, okej. Është amë. Do qeshin njerëzit dhe thonë, a të marrë dreqi, lyfi, dreqi që... Pse la shubet peta, po dhe kaq mirë boll. Do ta bëj të rrumbullak. Ti ka poshtë. Il gusto del puga, siamo pronti. Kujdes këtu, Anduela. Pse, kujdes ti moj Ester? kam vënë këtë. Mos ti mu kujdes me kujdes ti vetë ti herë. Me që me vërtet këtë linë në bashkinë vjeqa, kupton? Me këtë të folë, Tash kjo oh, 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 me këtë të folë. oh. Shi ti rri mol, do më ne mol, në rregull, vazhdo. Pse s'pret të ta mësoj si peloset? Du ta bëj vetë, se pastaj thonë ta kujtoni, ja ta bërë unë të hash ti, jo, fare. E të është Milali? Ha? Një brumin unë të kam bërë. Brumin ti e ke bërë, po inshallah e ke Vetëm bërë me ata këtë që i më. bëni edhe Po për lajli. byrek në Ismet, ne i bojmë Milo i lon tjetër kush, ha? Byrek. Jo, ju do i lani, se Ja, kemi lani. ja, ja, ja. Ju e keni bërë kështu? Kryefermerin do të Jo me mua. A, Po vazhdo pak lutem tani, me që mbarova. Kujdes se mos më flokë aty. Po pse ma fikë këtë më, o Alba? Qa- Do mi po gjithë është Po pse Bravo. Si fëmijë të bë. Është i hedh agji. e marrove me groshën ti? Jo, Po e ke fik groshën. po e kam fik. Po, po pse thu se fika unë bro? Po se fika... Ma carë kot nervash. Ore ti mos u merr me mua me këta muhabete, se je tu bë si fëmijë. Di si bëhet trekënd? Hajde aty. Jo, nuk du të rëkënsh da bëj rrethanik. Ja, kush e fiku tash? A di qa rrethanik ose? O, të kisha, Shife mëso këtu. kisha qik shumë. Opa. Ta këtu mos me prekni. Ata heqim këtu nëse kemi mbaruar tani Jo, të këtu duhet ftohtë. të qëndroja, se duhet derisa të stabilizohet. Bravo. Okej. E kam lënë vetëm me qëllim ashtu. Alba më pengon më Alba, vazhdoj punën tjetër. Nëse kemi mbaruar ta Më nxjerr. intereson atë pengoj as pengoj. Okej, është nëse përgjegjësia jote. okej, nëse Qaj kokën. Grosha aty do të rrija. nëse s'të intereson atëherë do ta largojmë. Ose prekni ato që... Anduel. Po po, Alba Nuk tani ka mos. përfunduar ashtu si duhet, mos më ngatrot e gatimit. Po e ke mbyll atë. A e ke Kam fik? mbyll me qëllim se kam një arsye tjetër pse e lej aty. Tani që nuk Po vjen një herë e djegur, ë? Mos të mos them me pikë aty, ë? O, zot si bë ky si fëmijë, e ke ngatru fermën me kopshin e fëmijëve. Hajto Alba, hajto Alba, por zotën, o Alba, vetëm vetëm të kesh, Je duke u sjell si të kesh vetëm 6% të mendve të mia, ti do ishe shumë as lart. nuk e du fare. 6% të mendve të mia. As Kripen nuk e kole. du fare, vetëm mos bë si fëmijë. Kripen kole kripen. Duroj dot. Mos fol më, të lutem se më bezdis. Ti mos fol. Kole kripen. Kole kripen Alba. Kripa të kripa, po e di unë kush ka përdor. Opa! Po pse po mi fik këto, mos më fiksove fare, oj budallaqe. Pse tu mi fik këto? Nuk fik njeri. A mos bëni lojra tani, Alba. Po jo, mos se jam tuja fik, Ti e ndoshta di fiket që- vetë për nxehtësisë. Po, fiket vetë për nxehtësi. Po ky aq mirë vesh. O budallaqe. Para syve ju fik vetë që parë, tani akoma vazhdon me lojrat e njëjta të fjalëve. Fustani me pika Sa hije të pas Ë, Andrea, këtë groshën që bëhet qofte me grosh. E ke parasysh si bëhet? Nuk e kam parasysh. Bravo Andrea, bravo, kjo është shoku im. Ti Ester, ke pa ndonjëherë si bëhet qoftet me grosh, që merr Edhe këtë kështu grosh mund të Po Alba më fal, kole kripen, të lutem Alba. Me këtë veshje. Ti e kishe e Ose fundit. këtu ose aty, shiko. Pa i Se kishe... kam prek vend tjetër. Po e di unë ai ishte që e duke fol tani. Po, pa sha familjen. Nuk ka, nuk ka më në toka njeri më ignorant se ti. Njeri më ignorant se ti nuk më në toka. Po, Pra ti je përfaqësimi i krejt ignorantave, je ti. je duke të pru shumë, je duke bërë si fëmijë. Përfaqësimi i ignorantave në tonë botën është Alba. Bollare. Je duke të pru shumë. Alba Pollozhani përfaqësuese e ignorantave. Je duke bërë si fëmijë i vogël. Hajde, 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 ignorante. Ç'është në vendim? Ignorante, do të thonë të fol realitetin që është njeri që s'ka të meta, me S'ka shumë të meta, shumë bukur, pra kur s'ka të meta nuk njeri është që ka të meta, Ah. po të s'ngjon nga veshët, edhe ti ke filluar me me takohen. Në me kështu nga dora. Po me Da, shkritë. vërtetove veten që vetë je ignorant, që s'ka çfarë është fjala ignorant. Ne vërtet se se mbylli o Alba. Je tu bërë si fëmijë gjithë kohën. Alba, s'kam Alba, s'kam katër klasë shkollën, Na që ta lodhe, dish. prem mëngjes. Nuk kam katër klasë shkollën, që ta dish, sepse kur ti Na lodhe, prem mëngjes. nuk vi me katër klasë shkollë, dua me dal me dal kokra budallaj. Ah, Nduel na ke lodh prem mëngjes, ndalo. S'ta kam kohën. Është e rëndë me fillu të jetë me të respektu prej burrit, është e rëndë, prej të burrit. Prej Je tu bërë si fëmijë. Dejse s'po të. Fustanin me pika sa i jetë S'ka fustanin me. Ikës, sa i edhëpës.